mirrat, hajt kallzoma. Qe Sebahat? Shka? Qe Sebahat ku e ki? Përpara e ki. Unë nuk jam të li fare. Mos na shtin këtë me një thes. Ka njerë po më duket sikur është gej. A din çash Jo, po jo, më mos të përshtypjen, jo a din? vallojnë, jo, mos hena nena, jo, gej si jam Mos heq. e ofendo, ma. Jo, apa, të qysh, Jacqueline bre, o, a kom provu me eksitu gjithë qysh. E kom gjujt me qelsat me i bohit. A e kom gjujt me qelsat G-klasës. O, ja kom bo 5000 euro e ki turën, veç hajde. Nuk dojkja, po kupton. E kam jush gjithë qysh, ja kom qitë kaferen me pare. Ja kam qitë për para, nuk dojke. Unë nuk e kuptoj, pse s'po don. A jam unë e keq? Mirë, a, po besoj që e kemi Norin këtu edhe na tregon pak. më Nori e ka detaje. vaj një problem tjetër. Çfarë problemi, më fal? E kryn shpejt. Që... Kush? Tish? Kush? Tish, tish? Ku më mëre kry shpejt? Po, a dhe që vish të afte, unë vish bon qështu ve Mo, S'po muj se bahat, edhe nuk është e vendim. Noar, a ki... Qa, po, oj, Sebahat, po qa që kam takatin? Qa që kam More mundësin? ti ki potenciale për ma shumë. Po potenciale Si për me ul Sebahat, po, veten? po kur po hi aty, po sha zotin po m'bjen men kredia, po m'bjen men kësti, po m'bjen men 100 gojle, plus oborrin se kena të thekun, po që ma po du me mu, asi që s'po du tjetër, se s'po muj me fol Sebahat. Pasoj e ki që ato kredijan, hajt. Krejt kredi, 33.000 euro. Që? Që për shka galuo? 33.000 euro unë e kam shku me t'i pagu si Po dolën sha për zotin qëtue. ju, po sha zotin ju Sebahat. Jo se shkani pagun me njëherë nesër të hin kredi. Jo se s'muj me net pa kredi. Te bëdola? Që ti? Po o Jacqueline, Se do të dhamë o Jacqueline, po nuk du mërë me shku gjithë shka jeta në vi, nuk du me pasën e krejt senet në vi, nuk jam më në për G klase për kësi sene. Një jetë shnosh. Ndroma, jo e ndroma qëto, nan, nan, që nuk o serioz. Qysh mëre nuk do me ta pagu kredijat? Që Jacqueline, një thonë një anglisht thët. Are you woman, Hale, hale kjo dynja, po? are you woman enough to be my man? Gej, fash, ma herët gej është. Jo bre, ka dalë Po. bre ka dalë te kryve se bahat, Qysh se te ti po kry? më duket e keq kuptove, s'pe dia ja po e kupton thelbin e kësaj që po tu me thonë. Unë veç kam kuptu shka ke fol ti. A din, a din, na vyjnë neve për një lidhje e shnosh, na vyjnë se bahati kanë herë me kon, a din pak ma kështu, a din pak ma, Pak ma. A din, me shty sajnat për para, me udhëheq lidhjen, a pe din, e për sa ta po duhet, po duhet hap pas hapi, step by step, që mo kriju për një farë kimie mes neve, unë më Jacqueline me shku nesër, ku don kjo, me bon çka don kjo, po diçka që nuk e ndjen me një herë, diçka që nuk. S'po të kuptoj, a mund është pak... Po. Direkt kaloj, e pati një pyetje, pse nuk po dal me pas marrëdhënie me Sebahatin, Du për mëre, shka? po du mëre në Jacqueline, Po shka po të nalë në unën të qifsha? Po shka jam të të pritën e ty? Po ka dalë bese se bahet Edhe po të ka zëtë shka drejt, unë kam e shku, kam e ti pagu krejt ato kredijat hamumit që i ki. Edhe ku të nzo, mbi emën, me mbi emrin ton, shka janë krejt dhe kam ja fi karin rroj, kam jam qilë që ato kredijat. Mos E, e mor, pa zot. mu kredijat. Po, ose bahat. Po, Shka? Ka dalë bre mos e got. Ka dalë bre mos e got se s'ki nevojë me po kësi gjeste. Po kam nevoj. Po, që Jacqueline, vish pak Jacqueline. Po, hajde. A di që kem piknik, kum kqyr në çantë, 2 gram kokainë kish pas. Çka të vyn 2 gram kokainë ty në çantë? Hajde çka zëm. Çka? Prem të nshtu në kitë ma fen. Shka? është relax ajo. A e përdora? Që a një qysh ma lun, këto, a e përdora? Po qysh më rëse përdori, edhe kunota jote bële për përdorke. Që sa e pen? Jo që sa e pen, unë nuk e di, dësh me di ti. Që sa e pen me ti? Unë? Unë për kur e moj me në vetën, unë e pi. Po ti ka ngol, ka ngol të Jacqueline. Shka? Shëngult. Po ti ka ngol, e çka po thu konata jem? Konota jote Antegona, qëre Jacqueline mu zbezovsh Kush? mu? Jo, s'ka në, jo, Që s'ka është, vërtet. është Antegona që kjo? Jo, nuk për njohë, veç Jo, jo, që unë po të kallzoj, Antegona barabar me mu. Bile u shty kjo, jo, fëkele ma që to mu më se merr ti krejt. E qimi anonës, e po ta, ka. Hajde, hajde kokainë me pishe, në rregull. Po, e çka të vynë ato të pokerit në çantë? Pse i mon? Qipat, Qipat, ha? po. Me lut poker, more? Shka? Edhe poker Luna? Po pse mëre mos me lut? Ajo shumë.